Shumë të madhe kam klasën. Ti kujdes, dakord, ti kujdes, sepse të veshura dhe të mbathurën time e ke përmendur ti jon. Futi dhe sfilat ti edhe. Jo, jo, po sfilatat i kam, i kam zana, i kam, i kam profesion unë, sfilatën e kam profesion. Sfilatën unë e kam profesion. Dhe të veshurat e mia i ke përmendur ti. Dakord? Pretendon ti se unë do dal si zhele nëpër shtëpi, e kam kulturë familjare atë. Futi si zhele dil ti jo. Si zhele dil ti jo, jo fare zero, e bëj për veten time, mbaj veten time dhe pikë. Askush në këtë shtëpi nuk është ndjerë, nuk është ndjerë i përdorur. Hajde. Jozi, je gocë ti, je gocë ti, vesh fustana, se po flasim për fustana ne. Hajde, shtrëngo, aty dhe rri. Në rregull. Shtrëngo Po ti që na del si dordolet. Do flasë ka fustana ty. Ti më flasë për veshjen tua që Ti që na del si dordolet në shtëpi dhe na bën na bën atë. Ç'të vjen si tjen, do flasësh ti. Po dordolet. Ha, do flasësh për si tjen. Po iko çuk çbuke ti. Do futet ky si pilaf mes. Ti na del si dordolet. Si dordolet na del ti. Me na I mençur i shtëpisë. Na lera ha tani. Është një nga ushtarët po lera. Është një nga ushtarët, e di që është ushtar. E di që është ushtar. Mreti aty me dy goca anash, unë e futa aty në krevatin, darkë flet me dy goca mreti. Po ti e kam bo këtu, e kam bo këtu, hajde shko. Hajde një tashi, ti ma tu, ti mi tu idioti, ti mi tu idioti. Moj plas, plas, nuk e kemi të Plas, moj plas, Big Brotheri nuk është fustani, as floku 4 orë mjes, as floku 4 orë mjes, sa ta shtrish banuken, nuk është ki Big Brotheri, as filata modës, as manipulimet e çunave, as flirtimet, nuk është ky Big Brotheri, po hajde më çaj kokën shumë. Hajde, po ky po ky goca këtu, pse flet ky? Po ky goca këtu ora, ç'do ky? Se vishem, nuk të cënoj ty unë, as askënd në këtë shtëpi. Unë flas me atë, jo sfilata futet ai si gocë. Se unë vishem dhe mbahem, nuk të cënoj ty unë në këtë shtëpi. O ti djalë. Unë kujdesem për veten time. Ik mos më fol fare, dallavere xhi e shtëpisë. Dallavere je ti, jo unë, ti je dallavere. Ti s'le fjalë pa thënë për njerëzit e shtëpisë. O zot, nana e intrigës. Ti edhe kur je smur i sheh njerëzit me lupë. E nana përdorim. Po, sa ka ardhur? Kanë det me atë. Kanë det me atë. Kanë det me atë. Si çka çka kishte ndodhur ajo jo. Po, moj po. Dhe ça s'i kishte thënë. Dhe ça s'i kishte thënë. Po nuk i përgjigjem më se Amanda, kam hall dhe fustanit unë të balukes danjës, 4 orë. 4 orë me baluken. Dhe na tregon tani a vishemi a s'vishemi mjesne. S'kam nevojë të vishem. S'dua fare të vishem. Se s'kam marrë këtu me tregu as shalën, as një gjë tjetër. Ti vishesh, je veshur për parlament sot, bravo të qoftë, dil jashtë shkon parlament zemra, hajde nisu. Të cënon kaq shumë e veshura dhe Hajde, po, jo, jo, ty mua, ty të mia, ty të mia, po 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 kështu s'jam gjibani unë, s'jam gjibani, nuk kam rënë dashni me ty unë. Ti kujton se bi njerëzit në dashni me ty, me ty, me çfarë?